Po, kemi fundi para se mirë njësë kjo video, për që dalë pak më ka drita. Dhe desa mi ju thonë që me bo shumë like dhe subscribe, se e këmë dujt një loj shumë interesante. Call X Street është një loj me kires, po jo japë shumë detaje. E shiri video në vazhdim. Këmë lujt offline, veç me eksploru njerë mapën. I këmë bëtë drifta ose dashlajfa. E dhe që shto, bënë shumë like nëse të në me po lojen online të lujt bashkë më vejzin multiplayer. Edhe të bo gara. Së që bërë like, subscribe, edhe shërë në videon. Ok, kemë flamë dhe u rikësi me videon. Edhe këtu jena veç offline mod. Edhe kena më shëtit në për qytet. Veç me këshi se shka ka, veç pare se më shëtit në për qytet, duhet një drejt me bo. Edhe veç kjera zonë, kjera full nejtra. Kena më shëtit nga për qytet, do me thonë këtu jam veç vet. Edhe kena me pravu se që shën rrugë dhe sene. Tana kena me hi me lujt modën online, do me thonë me uvejzin. Që më thamë dhe dullëm në qytet. Dullëm qytet pak një trojë dhe pëse s'patëm shumë. Veç pak ta hekmi qëto, që këtu o qyteti. Edhe ta provojnë a lojën qytet. Veç pak janimi qëtë zonit. A shumë zonit vorë që kjo. Nalë. A këshire first person që shtë këka. Me mudhën Amerikës, ndohë të Anglijës. Nuk e di kush e ka falonin ka në atjatë. Si di kush e ka falonin ka në atjatë. Që e më thonë dhe që shë dhe që dhe më fillim kjo moda offline mod, veç me këshirë mapën. Ta në këna me i në modën online, mirë po jo të kjo video. Në video bashkë më vejzin këna me i edhe këna me garu. Bashkë më vejzin këna me bëgara edhe këtu jam të pravu top speedin. Që keri shumë mini merë këthesa, nuk e di qëfar keri është. Po bella nuk e di shka. Aje ta shumë i top speedin sa e ka. Hajde 150. Hajde top speedin, hajde pak nitro. Që në gjarë dhejt. Opa! Një që në gjarë dhejt top speedi edhe ja kojta në onën. A, që farë drifti. Se dhja ka off-road këtu. Nuk e dhja ka off-road. Ja mui me hi qëto. Ja së mu shë mui. Nuk e ti ja mui me hi dikon off-road. Me provu qësh po shkon kire off-road. Mirë po se dhja e kapë me 100-150. A,
fajn nic jiného, protože nám lidi šumí, že je furt tady drift. Hajde drift, skešem drifty míči. Ale to šumí na offroad, tyku. Uop, škretín. Hajde, amulet mi jíp. Umre jíp, hajde nic jump. Haide, ne stai, cretin, drept. A, schiaș, cretin, ce? Nici a schiaș, scocaș, cretin, po? Pasca, șum, zau. E, ce știu, pe tam, cretin. Haide. Uuu, hipca pa problem. Hipca pa problem. Veci mai multe de medjet na event. Ce știu, trafșt. Mi pune drept. Bajka shumë drejt. Hajde dhe një jump. Hop, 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 hop. Ku që shkova? Nuk po hip. Sam përfaj në kerin. Edhe hipi me sukses. Hajde dhe këtë ta shumë me ahip. Pa problem. Qëfar drifti pa blok. Ajë ta shumë i këto amunët me hip. Pak si me zërë në alt. Pak si me zërë. Oma, ndo këta. Që u këthima petë respawn tok. Pak si me zorë me hipë shumë nalë ta ma. Hipë a petë. Ajë një drift. Uja kajta në. Që e shtu shire. Uop, që farë këthima. Uop, uop, në të e vatuit. Uop. Shka trukeri. Miro. Ajde një jump. Ajde një jump. Juhu. Ok, më flamë dhe qëtë hina edhe ta mushme pak kerin. Ajde. O, të jasë, s'ka kur kush me musha. Ajde. Paguj. Fot. Ta shumë i nitro sa o. Nitro u ta shka me këshirë videon për me mush fold. Kështo që s'pe këshirë me videon për e bojnë atë të city. Dhe largu mu pak maraton. Dhe oke më pësëm u le. Falimderi që e këni këshirë videon dhe në fun. Mos harën me bëllë e këshirë subscribe dhe bërë shumë like. Nëse doni me hi në online mode bashkë me uvejzin edhe me bogara. Me uvejzin pashtë edhe me lejtarë ndryshëm. Po ashtu edhe me juve nëse keni të ngodullohen. Kështu që hini me bo like qëtë video edhe subscribe. Bye bye, shemi në video në tjetër. Peace out.